jo Ballkanit të Hapur. Vjosa Osmani ka mbajtur edhe një herë qëndrim kundër Kosovës për të qenë pjesë e Ballkanit të Hapur. Nga samiti i Bashkimit Evropian i mbajtur në Tiranë, presidentja e Kosovës përsëriti edhe një herë në sy të Ramës dhe Vuçiçit se nuk do të pranojë asnjë ftesë që është jo europiane. Osmani ka kërkuar që Rama të pajtohet me këtë vendim dhe të ndihmoj Kosovën të antarësohet në organizatat ndërkombëtare si shteti më i ri në rajon. Duhet të kuptojmë që edhe ndërmjet motrave, ndërmjet vëllezërve mund të ketë dallime dhe tillë ka qenë vazhdimisht çështja e Open Balkan. Ne si Kosovë kemi vlerësuar gjatë dhe kemi vendosur që nuk është në interes të Kosovës të jetë në këtë iniciativë, por të jemi në procesin e Berlinit nga i cili tashmë ka shumë rezultate. Puna ime si presidente ka qenë që sidomos në politikën e jashtme të ketë dakordësi sa i përket antarësimit të Kosovës në organizatat ndërkombëtare, qasjes ndaj shteteve që nuk na kanë njohur. Këtu kemi shumë nevojë për ndihmën e Shqipërisë. Tha Osmani.